Profeti alayhi salatu wassalam na përmend një hadith të bukur ku na tregon vlerën dhe shpërblimin e madh të marrjes së abdesit në kohën e dimrit apo në kohën e ftohtit. Thot Ali alayhi salatu wassalam ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u ad-darajat. A të tregoj për atë punë në cilën Allahu i fal gjunahet dhe ju ngren në grada të larta. Sahabët thanë po si jo, i dërguar Allahut, fa isbaghu al-wudu'i ala al-makari, përmbushja dhe plotësimi i abdesit në rastet, situatat e vështira. Dhe prej kësaj është marrja e abdesit me ujë të ftohtë, kurse mundësi me ujë të ngrohtë. Përndryshe, besimtari nuk ja vështirëson vetes, o merr me ujë të ngrohtë. Wa kathratu al-khutwa ala al-masajid, wa kathratu al-khutwa ila al-masajid. Dhe shtimi i hapave për në xhami, pra vazhdimisht me shkuar në xhami, me prezantuar në xhami namazin me xhamat. Wa intidharu as-salati ila as-salat, dhe pritja e namazit deri për namazin tjetër. Fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat, ka thënë kjo është si me qenë, e merr shpërblimin si me qenë llogore. Llogoret janë ato vendet ku muslimanët janë kufijt mes vendeve të Islamit dhe vendeve jo islame ku ruajnë vendet e Islamit, pra ka një shpërblim shumë të madh tek Allahu subhanahu wa ta'ala.